Banorët e Rrjollit kanë dhënë një mesazh, banorët e Durrësit kanë dhënë një mesazh, banorët e Vlorës po e japin një mesazh dhe unë besoj se po të bëhen gjithë shqiptarët bashkë, dhe unë besoj se po të bëhen gjithë shqiptarët për njëri tjetrin, për pronat e tyre, për drejtat e tyre, jo bir shpellze, jo bir ulaj, po dhe amerikani po të vi këtu, do t'i nënshtrohet po këtij populli. Ky popull nuk ka mbajt. Bravo! Ky popull nuk ka mbajt as serbin, as malazezin, edhe as çdo armik, as grekun. Jo më të duroj të shiturit shqiptarë që kanë shit shpirtin e tyre për para dhe për pushtet. Pushtetin e ke sot s'e ke nesër, po dinjitetin e mban për jetë.